Kur unë të vdes, mos më sillni lule. Mos shpenzoni pare për bukurinë që unë se shoh. Por jepjani një kafshat buk atij që s'ka gojë me e lyp. Një pikë ujë atij që i digjet gryka prej jetjes. Kur unë të vdes, mos më lani me lotë tuaj. Lotët tuaj nuk më ngjallin ma, por pastroni zemrën nga inati, mdhefi, xhelozia. Pastroni shpirtin tuaj. Edhe mos më çani mu. Mos më vishni fustanin e shtrept. Mos më nezni kandila tart. Unë kam bëll petka që nuk mi ka pa kush në trup. Unë kam bëll ëndra që mi prau jeta. Zbukuroni vendin me fjalë të bukura e me vepra të mira. Mos më angushtoni varrin me fjalë boshe, por pastroni shpirtin tuaj, rregulloni jetën tuaj. Kthejeni zemrën tuaj të zezë në të bardhë. Bani vepra të mira. Mos u mundoni me ma ngrit pllakën më të madhe, se as pllakët, as gurt s'ma lehtësojnë varri. Ma mirë më qani një të falën një mish për shpirtin tëm, që ndoshta gabimisht dikujt ja kam vrarë zemrën. Qëne një mish për shpirtin tëm, ditën që të më shtrinin të. Mos e qani trupin tëm, se trupin tretet, por qani gabimet tuaja që ëndin bani sa t'jeni gjallë. Se çka unë mora me vete, ishin veprat e mia. Jo pasunit, jo lavdit, jo fjalët që kur s'u thanë. Kur unë të vdes, mos bani mort me za, por mbani 1 minutë heshtje dhe lutuni, se unë kam e ken ajri që fry. Kam e ken ajri që fry në diellin e ngrohtë, me lotin që pikon heshtje. Kur unë vdes, mos me lypni ndër varret ftofta. Unë kam e qenë në çdo buzëqeshje që fallni, në çdo dorë që jepni, në çdo shpirt që dashuron. Dhe nëse dikush kujtohet me për lule, le të jetë një lule e thjeshtë, e marrën prej një shtegut që dikur ka ecë. Mos i prishni fushat për me më zbukuru varrin tëm. Ma mirë mbillni një penë, që një ditë dikush tjetër